A ver, mi pres, Martia, de disa e dini ju, por do më të nëzogaj, ka qenë po, ai, ka qenë fabulitari, ka qenë fabulitari i Durrësit. Qa ka ndodhë me këtë pritë? Ju ka qenë përveç se fabulitari i Durrësit, ka qenë edhe sekretari i Vincenz Prenushit. Ka qenë një nga pritët ma aktiv që ka pas në herë Durrësit. Më të barazohet përsa i përket dhe kryetarisë të tij edhe pse nuk njihet sa Don Nikoll Kaçovi. Por Don Nikoll Kaçovi u morë shumë me punte e kombi. Kurse Don Anton Zogaj kishte pse më morë me kombi se e kishim zhjetë problemin, e kishim pavarësi, por u morë shumë me rinim dursake. Në vite 30, Don Anton Zogaj i merë të tri të Durrësit dhe i qonte për kamp në Itali. Imaginoni, në vite 30. Dhe i merë të trit italian me bo kampe në Shqipëri. Ka qenë një prit shumë inteligent, shumë i zhuar, faktisisht kemi pak gjonat shkrume prej ti, vetëm disa letra, po ka qenë shumë energjik. E kanë marë, e kanë arrestu, e kanë torturuar njerëzisht, dhe e kanë pushkatu në Porto Romano. Edhe sot e kësa gjithë duke e dilë për e ka marë. Ashtë njëri papa. Shtu që edhe për mua sot me ardhë në gjurëme të Don Anton Zogaj të këtij martiri të fesë, ashtë një emocioni të çantë, të kam drejtën. Ai ka lejë këtu, ka ardhë një e këtu të kanë këtu, pa vashqit se e ka zhvillu aktivitetin e vetë në duke, sepse këtëjla dikur, dherin vitin 1996, me letra ka qenë me duke, me tira. Mas de 1996, o Valdir Jesus Schenes, ela é o Valdir.